Pa, sa dhe tërë ka pas thonë që do gypa nuk në prishin me Amerikën, sa, në ndreshin me Amerikën. Sa luft bëhet sa përkyqe në gasjas të ndryshëm. Pa, se kara e gazhi i frej Rusis, edhe në çdo alternativ, sa ka interesim përkyqe, dhe sa luft bëhet. Dhe ju e shini pashtu që Evropa ta shpreshën e ma dhe ka në gazin e rrëshëm Amerikan. Po, ditin nga që ishim kyqë ne. Mirë po, për ju siguraj që po, këta janë një shpi vudal, kam thënë disa herë, edhe ju e shini, dhe ku kanë mëri, pra vudalaku i tyne, dhe ku kanë mëri, pra me vedo besha i... Nuk është një figurë që ju ka shpëtuar, ju po vazhdojnë i të sua një shpi vudal. Një shpi vudal. Lutëm shifëne, që ka thojnë? Pra, i kanë kundështu investimet në energji, mburën me të rriturat e tjetër kuj, që kanë emër dhe mbi emër, ajo që pojnë liria ka emër, parku i rësë shalë ka emër, e ka emër në Ramushë Radinej, sigur që thëmë te, e mund t'i pytë një gjithë që kanë marë pjesë këtë proces. Panvashimi energetik i Kosovës dhe i transmisionit, ka emër, e ka Ramushë Radinej, i mërë, një që kanë honë, kemë kryu ushtrinë, ku të folë për mbrojtjen, okej, vazhdo me rajtë për Radinej, e ke zhjetë rrugën, pa është marë sejmë ordinerë. Të të studiu? Me para, të më thonë, videot i kemi komentuar,